Durrës, 6 vite pas tërmetit, 10 familje ende në pritje të banesave, bashkia përballë pyetjeve për afatet dhe transparencën. Durrës, më shumë se 6 vite pas tërmetit të 26 nëntorit 2019, në Durrës mbetet ende një numër familjesh që raportojnë se nuk kanë marrë banesën e re dhe vijojnë të jetojnë në kushte të përkohshme, ndërsa kërkojnë një afat të qartë për përfundimin e rindërtimit. Ndërkohë që pjesa më e madhe e projekteve është realizuar dhe janë dorëzuar banesa në disa zona, qytetarë që mbeten në pritje ngrenë shqetësime për vonesa, mungesë informacioni të plotë dhe pasiguri mbi datat e dorëzimit. Në këtë situatë, vëmendja publike kthehet te përgjegjësia institucionale. Bashkia Durrës, në koordinim me strukturat qendrore të rindërtimit dhe subjektet zbatuese, duhet të japë sqarime të detajuara mbi ecurinë e projekteve ende të hapura. Çfarë kërkojnë qytetarët? Banorë të prekur nga tërmeti kërkojnë një bilans zyrtar për numrin e familjeve ende pa banesë, afate të sakta për dorëzimet, si dhe transparencë për kontratat, shtyrjet dhe penalitetet ndaj kompanive në rast vonesash. Pyetjet për kryetaren e Bashkisë Durrës. Për të shmangur interpretimet dhe debatet pa shifra, Bashkia Durrës pritet të përgjigjet me të dhëna të verifikueshme për këto çështje. Sa familje në Durrës janë ende pa banesë të përhershme? Të ndara sipas kategorive, në bonus qiraje, në strehim të përkohshëm, pa mbështetje, në proces verifikimi dokumentacioni. Cili është afati zyrtar i mbylljes së rindërtimit në Durrës? A ka një datë përfundimtare, muaj vit, kur bashkia garanton se procesi përfundon për të gjithë përfituesit? Cilat projekte janë ende të papërfunduara dhe në cilat zona? Me statusin aktual të punimeve dhe arsyet e vonesave, procedura, kontraktori, ndryshime projekti, problematika pronësie. Sa kontrata janë shtyrë dhe sa herë? Cilat janë shtyrjet e miratuara dhe mbi çfarë arsyetimi teknik ligjor? Sa kontraktor janë penalizuar realisht për vonesat? Nëse ka penalitete, sa janë, për cilat projekte dhe në çfarë mase financiare? A janë dorëzuar banesat me kolaudim dhe dokumentacion të plotë? Sa objekte janë kolauduar dhe sa ankesa ka pasur pas dorëzimit për defekte, instalime, lagështi, izolim, ashensor, rrjet ujë drite? Bonusi i qiras, sa familje e përfitojnë ende dhe me çfarë kriteresh? A ka raste kur bonusi është ndërprerë ndërkohë që familja raporton se ende nuk ka marrë banesën? A ka banesa të përfunduara, por të padorëzuara? Nëse po, cilat janë arsyet, verifikimet, lista përfituesish, dokumente pronësie, procese administrative? Si është verifikuar lista e përfituesve për të shmangur padrejtësi? A ka auditim, mekanizëm ankimi dhe përgjigje me shkrim për çdo rast të kontestuar? Kush mban përgjegjësi kur një projekt vonohet? Bashkia, supervizori, kontraktori, apo një kombinim i tyre? Cili është mekanizmi i llogaridhënies? Çfarë pritet nga bashkia? Në një proces me ndikim social dhe financiar kaq të madh, transparenca nuk është opsion. Qytetarët presin që Bashkia Durrës të publikojë një tabel të përditësuar me projektet aktive, afatet dhe statusin, shifrat e sakta për familjet ende në pritje, dhe një kalendar dorëzimesh për muajt në vijim. Pyetja që mbetet qendrore është e thjeshtë. Kur do t'i marrin çelësat familjet e Durrësit që presin prej 2019-s?